Okej, okay, na është bashkuar zonja Argita Maltezi Berisha, juriste, pedagoge, vajza e liderit historik të Partisë Demokratike, një prej figurave më të rëndësishme të pluralizmit të Shqipërisë. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që jeni këtu, jeni përfolur si një trashëgimtare politike e PD-s, e mundshme në kushtet kur dhe babai juaj ndodhet në arrest shtëpie, por sa të vërteta ka këtu edhe cila është ambicia juaj reale do ta diskutoj bashkë me Çanin dhe Iliazën. Zonja Argita, sot po shoh që jeni keni të veshur pra një bluzë me mbishkrimin Lironi Berishën. Kërkoni lirimin e babait tuaj apo të liderit të demokratëve? Kuptohet që një bluzë është vetëm një shenjë e vogël, është tërësisht e pamjaftueshme për të bërë diçka të rëndësishme, po ky është vetëm një është shpresoj që të shërbej si një kujtesë për një popull që ka jetuar 50 vjet pa opozitë, që ka parë në 46-ën arrestimin dhe persekutimin ekstrem të opozitarëve dhe që më pas shkau në izolimin dhe diktaturën më të rëndë të njohur në Europë dhe ndër më të rëndat në botë. Në këtë sens nuk është një mesazh familjar, është një mesazh politik dhe është një mesazh shumë aktual. Kujt ja kërkoni lirimin e Zotit Berisha, zonja Maltezi, drejtësisë? Dhe a mendoni që Zoti Berisha mund ta kishte shmangur të gjithën këtë që ka ndodhur nëse nuk do ta kishte sfiduar drejtësinë, por mbase do kishte shkuar atje, do paraqitej një herë në javë, siç thoshte vendimi i parë? Edhe një herë nuk ky është një mesazh për njerëzit me shpresë dhe unë nuk heq dorë kurrë nga shpresa se do të bëjnë gjën e durë dhe zgjedhjen e duhur për parimin, kur parimi është që shqiptarët duhet të votojnë të lirë, shqiptarët duhet i qëndrojnë parimeve të veta dhe duhet të mbështesin kauzat e drejta. Nuk bëj thirrje për drejtësinë, unë besoj tek ligji. Kuptohet që njerëzit zhgënjehen nga aplikimi i gabuar me dashje i ligjit, por ligji në vetvete nuk ka faj, janë njerëzit që kanë faj. Dhe për këtë arsye kërkohet një sensibilizim i të gjithë votuesve, po edhe më gjërë, për dramën që troket në dyert e shqiptarëve në forma nga më të ndryshmet. Dhunimi i opozitës është një nga aspektet. Tjetri është popullimi. Tjetri është kapja e drejtësisë. Tjetri është narkoshteti, tjetri është zhdukja e mundësive të konkurencës së lirë në treg, e kështu me radhë. Okej, okay, po përpara se t'ja fjalën Iliazit dhe Çanit, kam dhe dy pyetje shkurt. Meqense jemi tek drejtësia, zonja Maltezi, kur ka ardhur çështja tek SPAK, babai juaj, zoti Berisha, ka qenë i pakursyer në etiketimet dhe fjalorin e tij drejtuar kryesisht Altin Dumanit. Ju bashkoheni me të kur vjen puna te Altin Dumani? Ti marri me radhë, se me shumë të drejtë mund të ketë që thonë Berisha e sulmon Dumanin për çështjen e klubit Partizani, pra për rasin e tij. E klubit Partizani, po. Klubi Partizani ka filluar në 2020-ën me me kallëzim të rem të Taulant Ballës, sekretarit përgjithshëm të Partisë Socialiste, sot ministër i brendshëm. Nuk ka qenë Altin Dumani atëherë. Por Altin Dumani sot duhet jap llogari për para ligjit dhe shqiptarëve për një sër problemesh që lidhen me mbarvajtjen jo thjesht të drejtësisë, por me interesa jetike të vendit të cilat janë dhunuar. Ti marrim me radhë, marrim krimin elektoral. Dosjet 184 dhe 339 të Shiakut janë duke bërë ping-pong vetëm e vetëm që të mos hetohen në mënyrë që të amnistohet Rama. Po më e tmerrshme akoma, metamorfoza e famshme ka ardhur me dy komponent kryesor. Njëri ka qenë krimi dhe bisedat e kriminelve me njëri tjetrin për vrasjet e tjerë me radhë. Komponenti tjetër i rëndësishëm ka qenë krimi elektoral. Dhe kur ka ardhur dosja në janar të 2023-shit, të gjithë zyrtarët e lartë kanë pasur një tërmet për sa i përket zbulimit të telefonatave, të mesazheve me njëri tjetrin, por edhe me bandat përsa i përket krimit elektoral.
askush nuk ka dëgjuar më ç'është bërë me këtë komponent, sepse ai është amnestuar nga Dumani. Është amnestuar ose pjesa tjetër e krimit. U lëshuan 53 mandate, u ekzekutuan 5 mandate, 5 të tjerë ishin në burg, të gjithë të tjerë ikën. Të gjithë krerët e 7 familjeve kryesore mafioze kanë ikur. Dosja dihej që në janar të 2023-shit. Një vit e gjysmë më pas u lëshuan fletarestet. Kush i dekonspiroi? Kush është përgjegjësa? Nuk është përgjegjës ai që ka firmosur? Marrim inceneratorët. Tre dosje të dorëzuara nga opozita, kallëzime të opozitës, të treja për grup të strukturuar kriminal. Çfarë tha Dumani para komisionit? Tha, kanë ardhur, ashtu kanë ardhur, nuk kanë ardhur grupi strukturuar kriminal. Gënjeshtër, e pastër, para kamerave, para komisionit. E ndarë dosja në 13 pjesë për mos hetuar Ramën, Veliajn, Sedin, ministrat e tjerë. Ata që sot janë në burg janë për sheqer, për oriz, nuk janë për procedura të inceneratorve. Pra që ta bëj pyetjen më të drejt për drejt. Ju bashkoheni me babain tuaj në një farë mënyre kur ai e quan Altin Dumanin bandit ose kreu i një organizate mafioze? Sepse. Po? Bashkohen. Pra po? Po. Se. Sepse të gjitha këto krime të cilat janë amnistuar nga Dumani, dhe që nuk i ka bërë vetëm, i ka bërë me afërmon gjykatat e ti që veprojnë se çdo Dumani, se kështu tha, të gjitha këto pengojnë vendjen para përgjegjësisë, para drejtësisë së Edi Ramës, amnistojnë atë edhe për krimin elektoral, nuk zvotohet dot i lirë, do të thonë, kapja e votës nëpërmjet bandave, nëpërmjet financave të shpërdoruara publike gjithë to me radhë, janë gjithmonë të amnistuara, sepse Rama ka kapur drejtësinë. Drejtësia nuk është vetëm Dumani, po drejtësia sot përfaqësohet nga kjo strukturë e fuqishme që është e kapur nga Rama.